Pas reagimeve negative në rrjet, Donaldi ndryshon pjesën e tekstit që i dedikohet Borës. Për videot e tjera të ngjashme, mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube. Donald Veshe, Romeo Veshe dhe Gidoda kanë publikuar bashkëpunimin më të ri me titull Picasso. Edhe këtë herë, treshja ka tërhequr vëmendjen përmes tekstit veçanërisht me pjesën e Donaldit. Fansat më njëherë kanë lënë komente për fragmentin e kënduar nga aktori, duke shkruar se ky është një dedikim për ishë dashurin e tij, Bora Zemane. Pjesa e tekstit i Donaldit, ma thatruni për me të puth, ma thatruni për me të humb, ma thatruni për me të lut, ma thatruni për me vujt. Ajo që vjet re në një demo të publikuar të këngës, është se Donaldi kishte në plan një tekst tjetër për këngën, por si duket u detyrua ta ndryshojë. Ma thatruni për me të puth, ma thatruni për me të humb, ma thatruni për me lut, ma thatruni për me vujt. Ma thatruni për me të humb, ma thatruni për me lut, ma thatruni për me lut.